Unë i uroj më të mirë, pse mos keni edhe ndonjë fëmijë tjetër. Dhe kur morëm vesh ishin dy vajza, atëherë prap ishim shumë të gëzuara. Patjetër. Nuk e kemi menduar më tash këtë zgjerimin e familjes. Janë edhe pjesët e kushteve ekonomike. Është e vështirë të rrisësh edhe kërkimet të ndalë pak. Sa e vështirë është të rrisësh të rrisin dy nëna, vajzat e tyre në duke shtuar dhe faktin që është Shqipëri. Se kjo intervist po rrjedh shumë natyrshëm në normalitetin e saj më të madhe, kjo do ishte gjëja më e rëndësishme në një vend perëndimor. Pra sikur po e bëjmë në Gjermani, sikur po e bëjmë në Amerikë apo diku tjetër, po jemi në një Shqipëri. Dhe kjo është e vërteta. Unë do thosha që sa e bukur është, është edhe shumë e vështirë. Nuk kemi ndihmë nga askush. Kemi pak vështirësi për të gjetur babysitter në qoftë se do na duhet ndonjëherë, sepse nuk dim t'i besojmë njerëzve në lidhje me vajzat. E kemi pak vështirë, duke patur parasysh edhe që sa e kemi dalë ndonjëherë me vajzat, janë bërë edhe kërcënime apo ku duhet se çfarë. Edhe në emër të gocave, kështu që e kemi çik vështirë këtë, po gjithsesi jeta është edhe një shëtitje të zakonshme. Por ta? Vështirësia është edhe në një shëtitje të zakonshme. Ja. Thjesht lodhja që kemi normalisht, sepse janë dy, janë të vogla, janë hiperaktive, duhet t'jesh gjithkohës alerte.